kur do të nxorë librin unë, kujtohet një herë, pa esja rrugës, kur t'i gjoj dy gra, i shose një atje, ja, kjo është aji. Kjo është aji, i fjallu se më bu publicitetin, i fjallu se më pare. Por po atë ditë, kur kalohë rrugën që i polis atje, të rruga, ako të minësi së asimi, rrindë atje në mes për makinë ataj, më pa mu, amë profesor që vlojë njën, amë profesor, kur do dalë ai librit në gjëhet tjelë, kur se një tjetër, një shqitë se pëzarë tre, që ishë samë për mu, ishë edhe këte ishë nga ju. A për, e jam bërë fora profesor. Dhe dhe ka, më kam mërë, ka njërë që, por ka akoma, rinje për shumë nuk ka ma, po prindit. Dhe do, është ndërë breznore kjo, në një brezn tjetër kjo, duen vite, mos duen, më thëmë, dhe dhe djeqarë që dihe kjo. Por letërsirë erotike ka, por më bëmë përshtype një gjë. Ka dy lloj erotizmi. Erotizmi, ku ti e kërkon kështu, por një erotike është sa të bukur, mi ke sytë si olli, ma ke grunin si kuti, e kështatin si servir, erotike janë këto. Po, erotizm hard nuk ka. Në kuptimi që, filmat dikur në komendinat diktatorës, nuk bëshin puthje, s'kishe puthje. Këto librat, ku kishe përshkruaj akti seksual, e presen redaktorin vetë, për që jemi popull një ngrot, një nxehtë, jemi, a i sa njërë më bërë një këtë jetim, nuk e di, fizja dhe një shkrim për mendja të emigracionin ekonomik. Po, pasaj, unë thashë, por kjo emigracion ekonomik paralel shëqërohet nga një emigracion erotik, se jemi popull erotik,